Mirë shvendosëm e tek zhvillime të politike në vënd, ashtu si shujnë noftova, herët në kryet të këti edicioni, Kryeministri vëndit Edi Rama dhe zhvilloj sot edhe mbledhjen e parë me kabinetin qeveritar. Për më tepër detaje, ne do të shkojmë në një komunikim të drejt për drejt me gazetaren Mola Luku. Mola, të përshëndes, ku shpritet që të marë pjesë në këtë mbledhje dhe kur do të zhvillohet? Përshëndetje Sonila, atëherë tani për pak minuta do të filloj mbledhja informale e Kryeministrit Rama me disa antarë të kabinetit qeveritar. Tani në këto momente sa po mbërritën disa nga ministra, si që ishte dhe Ministria e Turizmit Kumbaro dhe Ministria e Arsimit e Viskushi. Gjithashtu ajo që mbetet për të përmëndur është edhe prania në ambjente të afër lokalit ku do të zhvillohet mbledhja edhe e ishtë zëvënd Kryeministrit të vëndit Arben Ameta, i cili po kalon të këtu pranë edhe pse nuk është bërë pjesë e mbledhjes, sepse është i paftuar. Gjithashtu mund të themi se ish zëvendës kryeministri Arben Ameta është përjashtuar nga të gjitha postet që ai mbante më përpara, si dhe nuk është më drejtues i qarkut të Florës për shkak të disa akuzave të cilat janë bërë edhe për aferën e inceneratorëve. Siç mund të shikojmë, takimi informal i kryeministrit Rama me ministrat e vendit do të zhvillohet për pak minuta në orën 3:30, ku edhe nuk kemi shumë informacione në fakt se për çfarë ata do të flasin, por edhe gjatë ditës së nesërme në orën 15 kryeministri Rama do të zhvillojë një takim edhe me drejtuesit e qarqeve të vendit për t'u informuar edhe më shumë me problematikat që kanë qytetet e tjera në rrethe përveç Tiranës. Mirë qartë, Mola. Faleminderit për të gjithë detajet që përcolle në studion Ora News. Të uroj punë të mbarë në vim. Ndërkohë ne, shikues të nderuar, shkëpusim lidhjen me gazetaren Mola Luku, e cila na informoi në lidhje me mbledhjen e parë të kabinetit qeveritar që pritet në fakt të nisë nga momenti në moment. Sigurisht për detajet e tjera do t'ju mbajmë të informuar në edicionet e radhës.